Dhe shikoj se ABC News për shëndetje dhe mi mbrëma, ëna erdhi shpejt, ne jemi këtu bashkë me miqet ftuarit për këtë debat sotëm në Pressing. Mirë mbrëma mish, ja ku jemi sërish të dhe këtë të hënë në Pressing, kur do të flasim për tema të ndryshme, por do të flasim më shumë për futbollin shqiptar. Ndërkaq, po zhvillohet edhe ceremonia e topit art, ndërkohë që ne do të lidhemi sa po të shpallet trofeu. So, sa po trofeu të amarë fitusi, natyrisht baku është pak i mërzitur, po do të flasim pak më vonë, do t'i japim pak minuta, prezentoj me njërë thuarit e mbrëmjes sotme, do të ndalemi gjatë, tek shorti i ekipit kombëtar, flasim se cilat janë pritshmëritë e kësaj skuadre. Nuk do ta anashkalojmë kurrësi këtë javë të kampionatit kombëtar, ku Partizani tregon dhëmbët, Tirana është ende në gjendje kllapie, lëshon në transfert edhe flamurtari, ku kësi bën detyrën vetëm në fund, po në tërsi do t'i japim një koment të plotë edhe kampionatit. Flasim me njëherë, por më parë do të shkojmë të prezantojmë ftuarit e mbrëmjes së sotme, Ndmod Ngëzdari, specialist dhe trajner i njohur futbolli, aktualisht pranë shkollës së trajnerëve në pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, me mbrëma Ngëzdari. Me mbrëma, më shiu gjeta sepse kemi shumë kopa u parë. Kemi shumë kopa u parë, Ben Tornato i thonë se bravo. Që vjen nga Verona. Bashkim Tufa, koleg gazetar sportiv, me mbrëma Tufa. Kam një mik që vjen nga Verona, Dritan Dervishi, ka qenë drejtor më parë, vite shumë më parë, jo, po drejtor i Partizanit, më pas i Kuksit, tani është edhe përgjegjësi kryesor i skautave për Hellas Veronën. Më mbrëma Dervishi. Më mbrëma. Kjo nuk do të thotë që nuk e ndjek në distancë kampionatin shqiptar. Ja, ndjek çdo ndeshje. Ndjek çdo ndeshje. Çdo ndeshje në vendin e punës. Po. Po. Dhe përposht sa ndjek edhe ekipin kombëtar. Ervin Baku, koleg gazetar, më mbrëma Baku. Radio Tirana, thua. Gazetar pranë Radio Tiranës, okay, në rregull, nuk bëre keq e kujtove. E pak i mërzitur, po nuk kemi ç'të bëjmë tani. Kto janë rregullat e pres konfirmimit. Prap si e dakord me këto që lexon në përkush. Portalet tuaja. Do vulëm përfundimtare. Është një nonsens që mos ta marrë një futbollist francez top në atë. Është nonsens sepse je ti filo francez, prandaj është nonsens. Është çeli. Por, nuk do të na mungojnë edhe të ftuarit nga jashtë studios. Si për herë, kemi të ftuar në studio numër 2, Enos Karçon. Mirë mbrëma, Eno? Eno, mirë mbrëma. Po na ndjek? Pa tjetër. Eno, atëre, shumë shkurt, ne do të vim, do të flasim për Partizanin, do të ndalim të komentarja pak për topin e artë, po më derisa tjetë momenti topit artë, nuk shkon, tha Baku, është nonsens që mos ta marrë një futbolist i Francës. Nuk e vendosim ne, e vendosin... Si është punuar deri tani, është vërtet nonsensit mos të marrë një francez, sepse ose du të merte Ronaldo si lojtari më profiliki i sezonit kaluar, ose të pastaj du të merte një prej fituesve të rëndësishëm të edicionit ku ishte botrori dhe normalisht i binte që një prej francezve të merte pse jo edhe Mbappé, pavarësi se le të themi e gënyen me çmimin e lojtarit të më të mirë të ri. Mirë, do të vim shumë shpejt. Shkojmë edhe për te televizionit në një tjetër ambient me Elton Marinin, me Lagjer dhe gjenë transferimesh, nëse kam linjë, mi mbrëma Elton. Elton, mi mbrëma. Mi mbrëma t'ju dhe në studio. Faleminderit për këtë prezencë nga zyra juaj e punës në këto orë, me gjitha të shumë shkurt dhe do t'kemi mundësin të lidhemi, të marim opinionin tuaj. Vetëm shumë shkurt, i kënaqur, skeptik, apo shumë optimist për shortin? Një batutë e parë. Mendoj që fjala e dur do t'ishte fjala optimist. Fjala e dur, po fjala jote, optimist, mbetet që aty. Besoj të gjithë duhet të jemi optimist, kënaqë është pak relative, se njerëzit faktikisht i kam pritshmëritë e madhe për ekipin kombëtar. Megjithatë, mendoj që duhet të jemi optimist. Jemi në një grup relativisht të mirë, ku shorti është treguar disi bujar me ne dhe them që në duhet optimizmi dur për të marrë rezultatin që gjithë e ndërojmë. Pjesëmarrjen Do të vim Elton shumë shpejt, për para se të kalujem, Joana e theksoj në fakt që do të shofim edhe një preferencë për top në artë. Djetë preferencë e i vetë është, po, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, që tani me që ti e ke për e të parë, se bashkimi jo, po dhe Ervini, shtifoze me Skënderbeu, munges Skënderbeu me Partizanin, është...
La seconda scelta e keni ju këtej nga zona. Po, zgjedhja e dytë. Zgjedhja e fortë, që nga zgjedhja shumë fortë. Po, bëri krenare Partizani mua këtë javë në derbi. Ja, bëri. Treqin ngjyrat. E treqin ngjyrat vetëm. Treqin ngjyrat. A mundi? Se ndonjëherë e treqin ngjyrat e kuqes edhe Korça është me ngjyrë të kuqe, i fal. Bardhë kuqe. Normal, normal. Shiko, ngjyra kuqe është ti e di për çfarë treq më shumë. Treq demin. Jo, demin e të shmënde kuqen, nuk e të reqë. E të reqë, të sulmon, e sulmon të kuqen, do më thënë. Kështu që vajza e ka të drejtë që është me të kuqës. Është pak konfuze, po ka të drejtë jo, nuk jam konfuze, e farë. Unë të flasë i Ervini për këtë që është. Mirë, jemi, si kundër e thamë, edhe për pak do të jemi live, sepse në të mund t'jenë momentet live për pak sekunda, vetëm dhe në atë qast shumë kruçal ku pritet shpallet fituesi. Ajo që është e papranueshme është që në rast të tilla nuk duhet dilte ajo që ka marrë. Po s'është era parë që del. Jo, du të them, është e shumtuar, domthonë që ka dalë nga vetë brenda France Football-it, domthonë është slesh jetë të mirë. Jo, kam përshtypjen që madje se shera parë që del dhe bashkim edhe Bides duhet të kenë dalë tani në zyrtarisht edhe se si është votuar, edhe nga pala jon, nga trajneri, kapiteni dhe kryetari i shoqatës gazetarëve. E vërteta është që kjo topi art tashmë nuk është më pronë e lekit. E France Football. Ska qenë kur pronë e lekit. Është rikthyer tash te France Footballi, se ishte ndërtuar me FIFA-n. Edhe kur janë shumë pjesëmarrës, shumë personazhe, natyrisht sekreti del më kollaj. Kështu që s'është ai çudi. Prapra është e shumtuar, prap. Diçka që pau bër, domthonë, pavarësisht nuk ka qenë ai ky si episod, domethënë nuk është rasti i parë, domethënë. Në momentin që janë shëmtia ka ndodhur shumë herë, domethënë. Në momentin baku që janë bashkuar pikët, ajo që është e rëndësishme, sepse nuk është kjo, po mund të them ajo që është e rëndësishme është që për herë të parë, për mua, për herë të parë është që askush nuk e meriton, ëh, nuk ka bë diçka plus. Dhe nëse do ta meritoshin, do të isha për Ronaldo, sepse ne do të mësojmë që ai që është më i miri do të kalojë dhe do të bëjë vendin. Jo për hir të, se imagjinoj kur ka një konjunktur domethënë. Me bashkimin para se të hyjmë në emision dhe kur mendoj që ka luajt Pirlo dhe s'ka marr asnjë lojtarin topin e vart. Ka luajt jo, ka qenë Baggio, kanë qenë lojtar të mëdhej. Apo rasti i Xavi Iniesta dhe mori Messi. Ishte Xavi Iniesta kampion bote. Ishte edhe portieri i madh që sot është akoma gjatë, është që luan me Paris Saint-Germainin te ky Buffon, që edhe ai ka merituar. Pra, ky është një moment që kur ta mori Modrić që për mua është nëse anketat për herë janë subjektive. Është domethënë më lë shenjë të keqe, shihet të keqe, sepse nuk mund t'i them që ai është lojtari më i mirë i botës. Domethënë për herë të parë shihet të keqe, jo, se janë të gjithë kampion të mëdhenj. Po normal që Messi dhe Ronaldo janë bën diferencë. Disa shkallë lart gjithë. Dgjoj për herë të parë unë mendoj, dgjoj presim gjithmonë jam ta presim konfirmimin. Je aty, ha? Në momentin e parë lutem regjia hedh në full screen, unë jam duke ndjekur. Por për herë në moment sapo të jepet, po. Për herë të parë unë mendoj që vërtet është, domthonë do ketë protestime shumë, se nuk është aktualisht nuk është Modrić lojtari më i mirë i vitit. Ka ska kontestime avulose të pra mirë, po historia me sa për futbollin e femrave e ka fituar Ada Egerberg, futbollistë e Lyonit. Futbollistë e Lyonit. Ah, natyrisht ja diçka nga Franca. Është trofeu i parë që i shkon. Edhe Mbappéa mori trofeun e parë për herë të parë jepet trofeu Copa në nder të Raymond Copas, për herë të parë mori. Mirë, sapo të jetë gati, me njëre hedhim në ekran, dhe ka që unë natyrisht jam në ndjekje edhe të kësajt, pak sekonda vetëm edhe se kemi shumë për të folur, në një farë mënyrë u konsumua pjesa e topitarë, por për të ndjekur pak sekonda edhe të moment. Mirë, shkojmë të shohim rezultatet dhe klasifikimin e javës, derbin e ndoqje? Pa tjetër që po, unë të ftova që ta ndishtim së bashku, por ti nuk erdhe. Ne, natyrisht, ka mundësi tjera, do bëjmë dhe dy raunde të tjerë derbis. Tek 5-1-shi, të ishtë? Gjithmonë. 5-1-shi, është një pozicion ku është vendi për preferuari bakun, Selman Stërmasi, natyrisht do kemi mundësi bakun si skuadër për ta parë një tjetër derbi, apo një Partizani Skënderbeu, është e bukur. Një Skënderbeu Partizani? A, ti e do dhe transfer dhe korsh. Mirë,
Regjia ka hedhur rezultatet. Pastaj kudo që të bëhet rezultati dihet, ashtu siç është bë Partizani Tirana, Sonëbeu Partizani, Sonëbeu rref natën Partizani. Kto janë rezultatet? I lexojmë Joana, rezultatet e javës 15 kategorisë superiore. Po. Partizani Tirana 2-1, Luftëtari Kuksi 0-1, Skënderbeu Teuta 0-1, shumë keq kjo. Kastrioti Flamurtari 1-0, Laçi Kamza 0-0. 0-0. Mi shkojmë te klasifikimi me njëherë do që rezultatet verdiktet e kësaj jave do të respektojmë. Mbi të gjitha respektojmë produktin futboll vendasjes kampionati kombëtar. Klasifikimi kryeson Partizani me 34 pikë, thelluar diferenca me Korçën që pati një hap fals 30 pikë, Skënderbeu Teuta 28, Kuksi 27, Laçi 26 pikë, Flamurtari 22, Luftëtari 13, Tirana 11, Kastrioti e Kamza respektivisht me 10 dhe 9 pikë. Kto ishin verdiktet e kësaj jave, ky ishte klasifikimi përse për këtë kampionat. Po, dhe do të ndjekim menjëherë një material që lidhet me rezumen e kësaj jave në futbollin shqiptar. Okej, patjetër, patjetër, me këtë nuk dinë se jemi gati, kemi ende kohë, nëse mund të fusim diçka apo do të përcjellim për të përcjell insertin nëse kemi realisht kohë. Unë shohef edhe nëpërmjet regjisë, përcjellim insertin dhe vim pas pak në studio. Ndërkohë që presim momentin e trofeut, unë them të nisim bisedën në studion 2 me gazetarin Eno. Eno? Mirë mbrëma, Eno. Mora vesh që je tifoz i Partizanit. Besoj se je shumë i kënaqur këtë javë. Bazën mund këtë duar rrugët. Kënaqur për mënyrën se si erdhi një derbi luftuar, po pa audio ta dëgjojmë, lutem, po. Pa preferenca për fituesin. Madje kisha parashikuar që do të ishte Tirana fituese këtë herë. Po, e vërtet. Një ndeshje që i tregoi gjithë karakteristikat e një derbi, pavarësisht se nuk pam një Partizan të shkëlqyer, pam një Partizan. Erdhin pak pamjet e Topitar. Në këtë sens që është votuar, po. Më mirë ta kishin dhënë Ronaldos. Sepse Ronaldo udhoqi Realin për Champions League, bëri një botror për mendimin tim shkëlqyer, nuk shkoi ai, kurse Modric nuk është se udhoqi Kroacinë, domethënë, nuk ishte Modric ai që mori Kroacinë në krah. Pra kur vendosën mos i hapni një futbollist francez thotë që votuat. Modric, po Kroacia është. Dakor, pra dorë, po nuk është Modric të te Kroacia është tjetër histori. Kur vendosën që mos i hapin Ronaldos dhe Messi, duhet ta merrte Modric, nuk e dha një francezi. 100 herë më mirë të hapi Ronaldos. Është dhe me peshë tek Reali. Po jo, me çfarë peshë ka Modric tek Reali? Reali. Po jo. Dgjoj, unë se kuptoj Erka, Kaça, domethënë duhet të ketë ça parametra për ta zgjedhur lojtarin. Jo, është çështje simpatike. Zgjedhet. Ai ka fituar simpatikë Gjozari, simpatinë e trajnerit. Janë votuar. Mirë, pra lojtari ka ça parametra që të jetë ai dikush të jetë lojtari më i mirë bot, ka ca parametra. Nuk ka parametra. Nuk ka pas, nuk ka pas gjithmonë. Mondo nuk ka për të pas, po atak më të kontestuese këy. Do ta shikoj. Kontestim s'do ketë, po. Jo, kontestim në profil. Ne po flasim për gjithë ta kampion. Modrić është Kroacia. Kroacia ishte një vend për 3 milionë që për pak dëshmori atë botror. Dhe tani është performanca e vet politika e gjithë. Thash nuk është se Modrić bëri 10 gola në botror, edhe domethënë bëri diferencën. Ore, duhet ta merrte një, nëse do respektojmë traditën, duhet ta merrte një lojtar francez, pik. Nëse do ta merrte një lojtar francez me këtë performancë që kemi parë ne, aq pak sa marrën vesh nga futbolli, duhet ta merrte Ronaldo. Kaç pik? Shiko, vini, ka dhe një problem, se nëse ne do shkojmë për ke, se ti referohet traditës Francës, se doli kampion botë, eh? Po pra. Po e mori Kanavarën 2006. Një minutë, mos. Po vitin tjetër që s'ka botëror, si dhe. Champions Liga. Atëre, po fitove këtë? Shu, shprishur pra një standarta, e ka drejtë këtë vit. Falë, po Messi, po të luan të me një skuadër, jo si Barcelona, për shumë, kjo është yll i botës, nuk merë dhe asjerë. Janë dy opcione të kundër të atë. Ose Cristiano Ronaldo, për shumë. Fakti është, për se si mund të jetë letari modha i dhe tri ke Pecini. Si? Po shumë të rike Pecini. Po Griezmann është një super lojtar. Po është edhe me super skuadër. Me super skuadër. Super skuadër që e pagu shumë. Po është në fokus nuk është. Është zjedhja atit. Pra, ore, unë të temë, përshemë, unë pëtë kisha gjëndorë. Ashtë bërë me votim. Unë të temë që, shikoj, delë Salah i gjashti, për mu, në Champions League, edhe me Liverpoolin, sa i ka qenë ka dominu.
Në futbolin anglez ka dominu në Champions League. Po mi më është Messi i 5. Nga dërë finale këtë bujë. Aji është pikërish, aji ka atë fatë kështi, që është e Egypti. Qartë, qartë. Edhe, kështu që aji dhe me Egyptin prapë e nëzori vetën. Mu të themi që Nesa është me votim, dhe në gjdo votim ka dhe lobime, këtë herë lobimi ka qenë për këtë lojtarë të Kroacisë që e meriton për mendimin tim. Do t'ishe kurios si kanë votuar të tanët. Modric, me siguri. Do të përpijem gjatë transmitimin për ta parë, këto dalin dhe zyrtarisht. Janë ato lobi njëtë asaj që bëhen. Shkojmë, vazhdojmë me ndërprejmë, Enon, Joana. Kthejemi sërish të keno. Enon, atere, me që ndjes për ndërprerjen, ishte thjesht a i debatin lidhje, Enon, të ju lutem pak poshta, debati për topin e artë, tashmë zyrtare, në fakt ajo ishte zyrtare, pavarësisht se Baku deshte ta shqiponte edhe me syset, po kur e thot Delo Sporti, Baku është tjetër gjë. Jo, është zyrtare dhe e pritshme për se si erdhën gjërat, por flasim që duhet a fitoj lojtari i vitit, dhe lojtari i vitit të paktën 2018 në bazë shifrave dhe statistikave, nuk ishte Modric, por ishte Cristiano Ronaldo. Nëse duhet nderuar një lojtar që bën mirë në kupën e botës, atëherë ashtu si kur se thot Baku, duhet ishte një francez. Përsa ko nuk është një francez, duhet ishte Cristiano Ronaldo, sepse 15 gola në 11 ndeshje të Champions League-s tregojnë vetë kualitetin dhe performancat e një lojtari. Dhe po ta marim pastaj se sa i rëndësishëm është një lojtar në Madrid ose të skuadra e ti, duket qartë tashmë Reali Madridit pa Ronaldon dhe Juventusi me Ronaldon. Reali Madridit nuk është Modric dependent, po është Ronaldo dependent. Kështu që në këtë prizëm ishte mirë që ta fitonte Ronaldo, ose nëse do prishej rregulli pasi çmimi France Futbollit tashmë jepet vetëm nga revistash dhe është ndarë nga UEFA dhe FIFA, atëherë leta merte një francez ashtu sikur se e meritonte, qoftë Mbappé, qoftë Griezmann, qoftë Varane, sepse po flasim për një lojtar që kishte fituar edhe Champions League-ën, por edhe botrorin. Mirë, do të vimë prapë, shkojmë pak të kë Marini, do të marim nga opinion të suarve për kampionatin, Elton, vimë sërish, atëre duke qënë se, okej, historia të obitartë nuk mbaron, janë do ketë reagime ka gjithmonë, basë do dhe një qmimi, po nështë akte erë është ajo ideja që nuk ka fituar një kampion bote, por një finalist i kupës botës, por që është në dhe kampion me Realin. Vim pak të kampionati, Marin, është, le themi, deri tani klasifikimi drejt i këti kampionati të luajtur në 15 javë? Po, për çka kanë dhënë skuadrat në fushë deri në këtë moment, mendoj që klasifikimi është mëse i drejt. Duke marrë parasysh faktin që Partizani ka krijuar një stabilitet deri në këtë moment, është skuadra që ka humbur më pak, ka psuar pak gola, ka krijuar një ekip, le themi, kompakt, i ka marrë ndeshjet pa u menduar si herë të tjera, le themi, me idetë e mdhaja në kokë që kanë pas fillim vitit, këtë vit kanë treguar kujdes, i kanë marrë ndeshjet një nga një, edhe puna besoj e përditshme ka shpërblyer dhe me këtë rezultat tillë që dhe në këtë moment mbajnë në vëndin e parë. Në gjithë dhe kampionati është akoma i gjatë, lufta do tjetë ashpër, skuadrat në këtë kampionat ndeshen 4 herë me njëra tjetërën. Më vjen keq për vendodhjen e Tiranës, të paktën për emrin që ka që noton hujrat e turullta, me gjitha të normalisht pasqyra e renditja është pasqyra asaj që skuadrat japin në fushë. Ok, mirë. Është pak për të thëmë për të gjënë. Do të vim prap edhe për të nga smuar këthemi në studio. Mondi, kampionati shqiptar. Do të shkojmë pasaj të ndalemi gjatë të kipi komtar. Kampionati shqiptar, do të desha dhe ndërhyrjene e kolegëve, në kampionati cili duket që është viti Partizani, po a ka diferenca me skuadrat e tjera, kjo Partizan? Shko, unë mendoj që Partizani është një skuadrë cinike si vjetë, pra nuk ka në brëndin e saj, nuk ka një loj rjese, po një futbol që të besosh që mund të arritë dherin fund. Cinike për shëtuse? Por është cinike, thashtë, sepse është ka bërë një detyren duke marë pikët. Dhe këtë kjo është shumë rësishme. Duke marë pikët, sigurisht që edhe ana morale edhe shumë probleme tjera e zaurohen edhe ana morale pasaj të bën që ti mund të shkosh. Unë gjithmonë kam thënë që skuadrat që vejnë dhjom në fillim janë shumë me probabilitet për të arritë për të dalë kampion. Sigurisht që ka një korqë me të dyzuar, sepse e ka një mëndje ka
në këtë gjyqi, një mendje sepse normal, nëse do të ngjesh vendimi, Korça është problem i madh. Pra, një kundërshtar që deri tashti nuk ka lënë as kënd të bëj përpara, sot është me nuk ka bërë atë investim në dur për të arritur. Pra, tani nga ndryshon Partizani i Starovës me Partizanin e Gegës. Partizani tani është një skuadër komplekse, një skuadër që ka qetësinë e dur për të afrontuar çdo skuadër. Mendoj se Gega i ka dhënë qetësi shumë skuadrës, drejtuesi i ka dhënë shumë qetësi. Partizani i kaluar ka qenë gjithmonë një partizan që pas çdo humbje, pas çdo kërkonte justifikimin nëpër vende të tjera. Ky partizan është megjithmend partizani i dur për të fituar titullin. Domethënë e tundon pasi edhe Skënderbeu, pasi edhe Skënderbeu nuk është ai Skënderbeu i fortë, se shumë lojtarë janë larguar. Problemet e tyre atje. Pra, mendoj që Partizani është skuadra më e fortë këtu. Por unë gjithmonë them del gjithmonë një skuadër që do jetë surprizë. Besoj Teuta do jetë gjithë surprizë deri në fund kampionatit. Surpriza deri në fund kampionatit. Ka diferenca Baku Partizani me ekipet e tjera, të paktën referuar klasifikimit deri tani. Dgjoj, është një kampionat shumë i fortë. Partizani këtë vit është më i fortë sepse meritën kryesore duket dora e Skënder Gegës në mentalitetin që ka futur te skuadra. Në mentalitetin që ka futur te skuadra nuk merret me skuadrat e tjera, nuk merret me federatën. Pas çdo dështimi mblidhen e shikojnë problemin te vetja e tyre, nuk merren me gjyqtarët, nuk merret me skuadrat e tjera, nuk merret me federatën. Pra është çështje mentaliteti që ka futur Gega. Po unë shikoj që nuk ka në ndryshim, janë të dy shumë të fortë, si Partizani dhe Skënderbeu, dhe unë mendoj që me styre dy skuadrave do të luhet titulli kampion. Nga ana tjetër, bravo i qoftë Kastriotit, që me fitoren që bërin në Vlorë, rihapi një mini kampionat të çmendur poshtë, sepse nga vendi 7, deri te vendi i fundit, luftari që është vendi 7 deri te vendi i fundit ka diferencë 4 pikë, 13 me 9. Pra është realisht një kampionat i bukur dhe Teuta duket dora e Stavrinicës duke ke Kastrioti dhe Teuta është një nëndetëse e papar, por mos harrojmë që Kuksi është aty dhe mos harrojmë një gjë shumë thelbësore që Kuksi nuk po luan në shtëpi. Pra, Kuksi nuk po luan në shtëpi dhe po bën një kampionat të shkëlqyer me pra, duke luetur jashtë fushë. Ekziston bash po, dhe këtëherë do të jetë në Loro Boriçi. Jo, këtëherë do të jetë në Elbasan duket. Në Loro Boriçi do të luajë me Skënderbeun. Me Skënderbeun. Të premten. Bashkim, është ekziston kjo ideja që ekziston kjo ideja bashkim që Partizani është më i qetë dhe i ka e lidh me atë që tha pak Dervishi. I ka përqendruar të gjitha energjitë e tij tek skuadra. Ka lënë çdo gjë tjetër. Është vërtet. Nëse do bëjmë, un po i kthem asaj pyetjes tuaj që në fillim të fare kush është më i fortë? Partizani i Starovës ose Partizani i Gegës? Un mendoj që Partizani i Gegës nuk është më i fortë. Ai Partizan ka qenë më i fortë paktën cilësisht me elementet që ka pas. Partizani i Starovës. Por kishte probleme që jam dakord me atë që tha tani. Kishte probleme për herë të keqen e gjente tek grupet armiqësore, federata, ishte se Partizani është një klub mediatik dhe media e shfrytëzonte zhurmën që bënte Partizani. Ky Partizan i sotëm është shumë e keq. Të paktën deri tani nuk e kemi dëgjuar më herë të ankohet. Pastaj futbolli është shumë i thjeshtë, veçanërisht sot. Ndeshja fillon 0-0. Një pikun, një pikë kundërshtari. Këtë lloj filozofie, Gega ka arritur ta shfrytëzoj në maksimum. Në ç'kuptim? Ka një mbrojtje perfekte. Në kuptimin në raport me kundërshtarin. Pra, Partizani është kthyer në një skuadër cinike, që të bën një gol dhe nuk e mund dot, nuk e shpërthen dot mbrojtjen e Partizanit. Prandaj ka marrë maksimumin e mundshëm të pikëve. Ka një trajner shumë të ekuilibruar, dhe pak në vështërimi tim, i ashtu quajtur derbi, u fituan në radhë parë nga Gega. Nga Gega?
Kur ndrimet shënojnë, thuhet si po trajneri. Në kuptim, ato u fitun nga mbrojtja katastrofale e Tiranës, domthonë dela i huq aty domthonë. Po s'ka lidhje. Po ç'a? Po s'ka lidhje. Baku, Baku. Në një gabim bëhet goli. Gola bëhen për herë si pasoi gabimit. Është shkencërisht ajo. Gjëja më e thjeshtë, po marr një filozofinë më thjeshtë. Ishte 1-0 Partizani. Atëherë çfarë bënte? Ti e mundur i mundur. Bëri dy lëvizje në sul, i dhan sukses. Mbaroi filmi. Ky është. Dakor, dakor. Atëherë fituesi nuk gjykohet. Jo, mor, ne duhet ta gjykojmë në kuptimin e mirë. Dhe Gega, në rast se për shembull, Gega bëri dy lëvizje të zgjuara, unë mendoj në kraun tjetër, nuk u veproi. Gaboi ai me kraun. Gaboi. Por ne duhet të pranojmë që nuk bëjnë ato gafa në mbrojtje në nivele të tilla ndeshje. Si Tirana. Po, po s'kemi pra këtë kemi se s'kemi Mbappen. E vazhdojmë bisedën, shkojmë në një blok publicitar, vim pas pak këtu në Pressing në ABC News. Pas pak. Mirë, kthehemi në studio, vazhdojmë të flasim për futbollin shqiptar, jemi fokusuar pak tek derbi. Derbi skuadrës së ndetë të dytë. Patjetër. Se para është në korçë. Unë do doja të pyesja Mondin, është Partizani një skuadër që krijon diferenca me skuadrat e tjera? Po çnet, sa bëhet sa mund të them që jo, nuk është skuadra që dominon në cilësi, ë. Unë them që është një skuadër që ka ditur të cilët deri në këtë moment. Po. Por tash është kampionati është i gjatë, ju duhet ta kuptoni mirë se është vetëm fillimi. Dhe thash, nëse do të ketë një haber të mirë, Korça, mund të them që Korça pasaj do jetë ajo skuadra që mund të rikthehet prapë dhe të jetë para. Por, po qofësh, Partizani nuk ka kriju dhe diferencat më dhaja. Unë e kam pa dhe, mos harrojmë para tre javësh, ishe me Krujën, dhe Kruja sajoj vetë një dy gola ashtu të pa logjikshëm. Pra, ka ditë që të shfrytëzoj momentin, ka shënu, mos harroni se unë them që Partizani tashti do të fillë kampionati, sepse të gjitha skuadrat tashti do t'i luajnë Partizanit si vend i parë, do t'a presin, dhe Partizani nuk ka një pyk bardhi, është shumë pak për të thonë që ka me bardhi mund dali kampion. Bardhi është një sekonda punta, nuk është tamam punta e parë, është sekonda punta, sigurisht ka pas ditët e mira të veta dhe ka dalë para portës, ka shënu, por mendoj që Partizani, nëse do të jetë me këtë sulmus, me këtë gjendje përpara, do ta ketë shumë vështirë të sepse thash, tashti do i mblidhen të gjithë mrapa dhe duke i mbledh mrapa duhet ta çaj skuadrën kundërshtare. Me çata çaj? Mungojnë elementet tani. Jo, në kampionat, në Superliga asnjë skuadër këtë vit nuk bën diferencë me skuadrat e tjera. Unë mendoj që Flamurtari do ishte skuadra më e fortë, por ti shikosh nga elementet. Kur shikoni skuadrën, shifen elementet. Pastaj bëhet grupi që është fitues. Nuk ka një Skënderbe i para kur ka qenë lojtarët kampion që ushitën ose një Partizan i Ekubanit që bëshin diferencën me gjithpen. Tash janë të gjithë skuadrat e njëjtit niveli. Prandaj Partizani them me organizimin e lojës dhe duke njoftur fuqinë e tij në fush, është një skuadër e vështirë për të mundur dhe nuk ka bardhin. Del Bardhi, hyn Ebaj, hyn Çinari, lojtarët janë. Pastaj Partizani po arriti deri në 10-tor, ju them me siguri nga informacionet që kam nga klubi, Partizani do hyj fort në mercato dhe i ka piketuar, por dhe një muaj kohë kemi, 4 ndeshja. Ai ka kap neshit, i ka 4 ndeshje i duan. Partizani, qoftë se fiton këto 3 pikë, këto 3 ndeshje të rresht, përfshirë ato të në Korç, del kampion. A mund të pritet ky hof Partizanit? A mund të pritet ky hof nga Partizani nga skuadra e tjera? Jemi dakord, po ky ne duhet paktën vështirimin tim është që ky është viti i Partizanit. Pse? Jo vetëm që po bën mirë dhe po ka për rezultate. Po Skënderbeu nuk është më i vjetshëm. Kuksi nuk është më i vjetshëm. Pra kemi një, do më thënë, aty ku gara ishte lartë, ka zbritur pak nivelli. Mërë Kukësi është po aji, po për mua... Jo, nuk është aji, se janë nërru 14 futbolist. Kukësi ti mungon fusha, pa ata të rëgote qeni Kukësi. Atere, fusha është 15, po të bëj 15 unë.
Po Kuksi ka ndryshuar komplet 14 futbolistë, domethënë bësh një skuadër nga fillim. Tash nuk është faj Paris Saint-Germain që Kuksi çdo. Jo, jo, absolutisht. E thash. Jam dakord me ju kur thonë niveli ka. Është viti i Partizanit. Po normal që vjen niveli, kanë Iguri, kanë Gabaza, kanë. Me fjalë të tua, po se mori si vjet ka për ta marrë. Shumë vështirë. Ja, Paris Saint-Germain 26 ka hyrë kampion. Çdo vit të jetë. Sa vjet e keni thonë? Nëse Partizani. Sa herë keni thonë këtë? Ky është viti Partizani. Ky është viti Partizani. Është vetë tregu. Prapë Skënderbeu, prapë Skënderbeu. Ai Skënderbeu tash mos hapi, mos hapi Skënderbeun, se ky është Skënderbeu. Jo, ne do ta shikojmë këtë Skënderbeu. Jam kurioz, unë do ta shikoj këtë Skënderbeu. Ky Skënderbeu nuk bëhet më Skënderbeu. Ky është Skënderbeu B. Edhe Skënderbeu B. Po mori lajmin e mirë, do ta shikojmë si do e marrë, do ta shikojmë që prapë ky është kampion. Nuk diskutohet. Shumë, nuk jam dakord me ty për arsye se nuk ka kualitet Skënderbeu. Nuk ka elemente. Po nuk ka kualitet, pse ti nuk ke as veteranët. Më të fortin e ke trajner. Ti ke trajnerin më të fortin në gjithë atë ekip që ke. Ke Radas, ke Vangelin, ke... Nuk e, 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 Por, është ajo që tha Mondi, doan, ai doan ndikon ajo, se ato njerëz janë, nuk janë robot. Ndikon ajo, kanë një mendje në ne po të vetë veshore. Jo, më jo, nuk kanë. Lojtarët ju merreni pak me menaxhimin e lojtarëve dhe keni një lloj përvoje. Thatë që me saj... Mondi smerët me menaxhimin. Jo, jo. Jo, unë jam marrë, kam qenë para tanit mjeshtër. E di. Kam qenë mjeshtër. E ke lëma, mjeshtër, nuk tha gjësi mjeshtër. Mjeshtër kam qenë. Po ju me nuk tha një gjësi mjeshtër. Së merë është tani, do me thonë. Kam qenë menaxhimi i parë shqiptarë. Sjarëm tani. Ideja është... Roli im nuk është menaxhim. Menaxhër është Marini, Qor Mehmeti, ne jemi zburus talentet, bëjmë intereset e klubit. Kur jemi drejtor, bëjmë intereset e klubit tonë. Se në Shqipëri thonë gjithë menaxher. Menaxher është ai që mbron interesin e lojtarëve. Drejtori sportiv mbron interesin. E di pozicionin tuaj, por çka ishte këtu? Thaa, kam një informacion që Partizani i ka gjetur dhe ato të cilët do e nxjerrin kampion. Po. Pak nga përvoja ime, kjo Mercato Janarit, Gjaketat këthyme, ble? Jo, nuk është ashtu. Nuk është ashtu, se në qofë se ti kërkon në kampenate me level më të latë, lujtarët që nuk po aktivizohen regullisht, ato lujtarë që nuk aktivizohen regullisht në këto kampenate, sigurisht që në Super League, sigurisht në Super League, fusha do e tregoj, merën për të bërë diferencen. Si që morë në janarë, kur ishim u morë të rasë, unë flasë për Partizan, por Korça ka marë lujtarë në janarë të fushishë. Deri tani, na i e Kuban, Sowet, vjetë, po tjerët nuk bëjnë e diferencë. Që opse ne do themi, a i Reginaldo bën diferencën? Jo, Reginaldo nuk bën diferencën. Kur fletë Sowet fillojshë një jetë. Marim edhe një opinion të Marinit, mos e mbajmë gjatë, Elton, naturishtu prek pak edhe historia e letemi menagjerve apo agendve që shojnë lojtarët kryesisht për fazën dimrore, po në total në fokusin tëndë, një kampionat me diferenca mes Partizanit dhe ekipeve tjera, apo është tani faza ku mund të shikohet në i përmbysje? Po, Marini. Dhe gjë, unë doja të arri përsëris një opinionin tim që e them sa herë që vjen kjo sesioni i transferime dimrore, që është shumë e vështirë për gjetur lojtarë të lirë dhe cilësorë në këtë dritare të mërkatos. Sidomos për nivelin e pagesave që ofronë në Shqipëria. Kështu që neve bëjnë sforësat mëdhaja për të letë temi për të knaqë dhe diku kërkeset e klubëve shqiptare, po e përstërisë është shumë e vështirë. Jo për gjitha rolit, po specifikisht për rolit kryesore, se dhe gjithë sot kërkojnë sulmusa, majën e sulmit në përgjithsi. Kështu që lojtarë të lirë në këtë periud është shumë e vështirë të gjesh. Ndoshta ka të drejtë dervishi kur thotë që është marrë të rasa dikur, sepse janë kampionate të cilët e kanë sezonin nga marsi deri në nëntor dhe mund të kërkosh si opcion në për kampionatit e Amerikës Latine që janë të largë, si Argentina apo Brazili. Por e theksoj, lojtarët që janë cilësorë ose i merë që në qeshorë me i marveshje të tipit e Kuban apo Sowet që ka ndodhur të vitet e fundit, ose është e vështirë. Unë, si operatori një klasës e agentve, bëj përpjekjet e mija, kuptohet.
Edhe do mundohemi që edhe në këtë sesion mercatoje le të themi të ofrojmë ato që mund të jenë më të mirë të mundshëm për kërkesat e klubeve gjithmonë. Edhe pse ky është opinioni si ish futbollisti ose si agjent tashti, i bashkojmë pak mendimit të bashkimit që thotë që janari në kështu në mënyrë figurative më shumë sjell xhaketa të kthyera. Se sa element cilësor. Mendoj që programimi i klubeve do të fillojë që në janar, le të themi. Po le të themi që klubet do të ta programojnë aq mirë këtë pjesën e menaxhimit të situatës që mos ngelen, le të themi që të kërkojnë 4 apo 5 lojtar për rolet kryesore në mercato janarit, sepse sinqerisht mercato janarit, në kjo dritare transferimesh nuk i ofron mundësit për gjetur ato elementë që mbase duan klubet. Pastaj për të shkuar aty te fjala e Dervishit që Partizani ka gjetur ato që do dalë kampion, le t'ia lëm kohës edhe datës 31 për të parë gjitha lëvizjet e mundshme që do bëhen në Shqipëri. Mirë. Eltonus duat më gjatë, ditën e ke pasur të ngarkuar, të falenderoj për këtë ndërhyrje, do kemi mundësi të jera këtu në studio. Natën e mirë. Natën e mirë. Tani do doja të kalonim tek Eno. Eno, kam të njëjtën pyetje edhe për ty, njësoj si me bashkimin. A mendojnë që do t'i pritet ky hov Partizanit? Kë skuadër shefti si një kundërshtare për Partizanin? Kundërshtare Partizanit e ka treguar edhe deri tani është Skënderbeu, sepse në dy humbjet e para që pse Partizani ishte pikërisht skuadra korçare që ia dha, dhe deri në humbjen e dytë përballë Skënderbeut, Partizani ishte psuar vetëm 4 gola, 3 nga cilët nga Skënderbeu. Kështu që po ta marrim në këtë aspekt, duket qartë se cila është rivalja më e fortë e Partizanit. Po u mendoj që të paktën 4 ose 5 skuadrat e para të renditjes janë të afta ta mundin njëra tjetrën dhe diferenca bëhet në gjërat vogla. Është e vërtet shumë që Skënderbeu është i dyzuar në veprimet që duhet bëj, por kam përshtypjen që janari mund të jetë ajo thika me dy presa si për Skënderbeu ashtu dhe Partizanit. Dihet botërisht tashmë që mercato e janarit është riparuse dhe nuk të nxjerr kampion. Por gjithsesi me lëvizjet e duhura që ndoshta për Partizanin është ai qendër sulmuesi i munguar që tham, edhe pse Gega ka përshtypjen që do të vazhdojë të luajë pa pika referimi, edhe nëse e merr një qendër sulmues që sipas informacioneve që kam unë në synim është Vasil Shkurtaj. Megjithatë, edhe në qoftë se ai vjen, duhet ta fitojë vendin sepse tresha që ka përpara Partizani që nuk jep pika referimi është e preferuar lojës së Skënderbeut. Mirë. Faleminderit. Okej, okay, mirë, ne do lidhemi prap. Natyrisht kampionati nuk mbaron, janë shumë javë, janë zëruar vetëm 15 javë. Ne do t'i japim një minutazh dhe një hapësirë shumë të rëndësishme dhe shortit kualifikuese të kampionatit evropian. 10 ndeshje, të gjitha për të zhvilluar vitin e ardhshëm, nga fundi i marsit deri në fund të nëndorit. 10 takime, 10 sprova, me kolegët gazetar, me Mondin dhe Tanin, do të ndalimi këtu se ç'do të prodhoi Panucci, i cili mori një super support nga Armand Duka. Ndjekim një koment mbi këtë short, dhe vim flasim për çka e pret ekipin kombëtar, në fokusin e të ftuarve, po në tërësi pritshmëritë, besimi është pak i cënuar, por shorti sikur dha një lloj shpresë për të buzëqeshur pak. Gjithë dashamirësit e sportit kanë qenë më shumë se sa kurështar për rivalët që presin Shqipërinë në ndeshjet e ardhshme. Franca shumë e fortë, por na mbetet shpresë për vendin e dytë. Mirë. Apo jo? Flasim tani për ekipin kombëtar. E kemi ndjekur, edhe Baku ishte këtu me gjithë bashkimin, por dhe Menon pritshmëritë. I shof pak skeptik, vazhdoj t'i shof skeptik, me gjitha të Bagu, shorti sigur është pak shumë shpresë dhenës. Jo, Mondi duhet ndërhyrë në këto momente, mos të kërkoni gjithmonë fjallën nga unë edhe për ta bërë bisedën duke rëshkitur të kënjëri tjetëri. Shorti në letër duket shpresë dhenës. Dhe tani i kemi futur në gjepë 12 pikë me Moldavin dhe Andorën. Si i kemi futur? Gjithë. A mirë, është opinion, okej, ti e kishe bërë dhe faqja jote sporti si mas Bakut, Facebook, po, problemi është kësh një opinion. Ndërkohë që futbolli sot tregon që skuadrat të vogla nuk ka dhe duhet të jemi shumë të kujdesshëm pikërisht në natyrën skuadrave të vogla. Me Islandën, atë vit që ne, doan, kaluam nga pretendent për shkuar në botërorin 2014, kaluam në vënd para fundit, nga mundur dy herë,
Turqia na ka mundur në ndeshjet zyrtare. Franca është kampione e botës, Franca na ka mundur regullisht, i ke marrë vetëm një fitore në një ndeshje miqësore dhe një barazim, po në një ndeshje miqësore atje. Dgjoj, është tani jemi të gjithë mbrapa kombëtarës, urojmë që të bëhet më e mira. Vazhdoj të jem skeptik që ky trajner nuk na çon larg. Presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit ka bërë, i ka ribesuar sepse ka marrë atë ka marrë eksperiencën e parë me Debjazin. Edhe Debjazi edicionin e parë nuk eci dhe pastaj në të dytin shpërtheu sepse u mblodhën një sër kushte. Nifte terrenin, ose nuk bën desen si kja e shpejt. Unë do t'i thoja, qofsha unë i gabuar gjithmonë, do t'i thoja Durrës që është ajo shpreha e famshme popullore, daci erë bin kros. Kështu që unë mendoj që ky trajner nuk na çon. Është qëndron kjo e Bakut Mundi, Gëzdari? Jo, unë them, erës, shiko, në shortin që është edhe në të gjitha grupet, është shumë e rëndësishme që në qovë se ti kënë mund të kualifikohesht, pra ke ide për të arrit, duhet sigurisht që tjetë vetëm një e fort. Dhe ne këte kemi fatë modë që kemi vetëm një të fort. Ndryshe nga eliminatorit dhe botërojt. Që është që kalonë. Spanjë Itali, ishim të dhe. Që kalonë. Pra, kjo të jepë mundësin që ti të ndërosh. Edhe që të ndëronë nuk është në i gjë e keqë. Unë temë që kemi një skuadër që shiko, po të shofësh në ndeshë me Welsin. Unë e fusë Welsin ke 10 skuadër për të mirat e Europës, si skuadër. Edhe po të shofësh, diferencët në lojë nuk janë të mdhaja. Pra, ne kemi skuadër, kemi një grupë. Së shtesë, kemi shtesë. Ska rënsie, është jo, ska në të zbënë këshu teste ato kotë. I luin futbolë, nuk ska në të. Unë temë që me duhet, do më dhenë, jam dakord që ne asë kemi asë pikën e shancit që nëmbletësojmë në një skuadër. Problemi është këtu, që ndeshet në fillim duhen lujtër, se ti me Moldavi nuk e fitu, me Andorën mund të lesh barazim. Jo, ma Moldavi e fitu, më si se fitu. Si të shkosh në përpara botërorit, si të shkosh përpara Europianit. Moldavinë e ke rafë atje dhe këtu. E ke rafë, edhe... 3-0, 3-2 atje. Edhe Islandat ka rafë ashtu, pasaj si për të zotë e bitin 2. Po Islandë, pra, kur kemi një Turqi që është një ekip shumë i fort, ne të shi mos tri me kom tokë. Ne duhet jemi të fort në shpitë tonë, ishala kemi fati që lujtarë nuk janë dëmtu, se ne kemi një ekip me pak lujta, nuk kemi shumë lujta, nuk kemi luksin, kemi kampion, nuk ke luksti, ti nuk ke një kampion, ti nuk e ke. Fati mirë honi është që kemi lujtarë. Qështë argument më mundi s'kemi lujtarë? Kemi lujtarë. Me qënë se ne po diskutojmë, unë të kjo trajnjerë, unë nuk kam besim të lujtarë. Shorti është optimist, në letë. Shkema shkish atë nasi grupë. Më të lirë, më të... Më të mirë nuk ishim ku të gjenë. Kemi një Francë që është super, da me thënë. Baku në i dha 12 pikë, unë po i japë dhe 6, për shumë. Jo, si a dha shumë, jo. Është perceptim t'i fosës. Ne duhet fitojmë pa tjetër këtu me Turqi, pa tjetër me Islamë. Pasaj, diçka më ndove. Po ku e mështeti këtë fitosh me Islamë, ku Islanda... Unë, po tisha duka, ky do ishte objektivi im. Pra, unë si tifos po them, ose thjesht si gazetar, prej kësaj kombëtare, prej këtij trajneri, dyshoroj kaq. Unë bashkim besim, s'mund të avesh detyrë shumë. Duhet të shkosh në Europian. Mundi. Shiko, nuk mund të avesh ti ato, unë do të rafë Turqinë këtu, mund të rafë është Turqinë, në Turqinë dhe marë i puna. Ore, unë po them si objektiv, për tjënë realistë. E rëndësishme është analiza, a është Islanda, ajo që ka qenë para 4 vjetë... Jo, mos fillon që Islanda ne, ne të apëllon ke vetja. A është Kipria ajo që ka qenë? Para 4 vjetë është, ja. Ne nuk jemi ata që kemi qenë. A do kemi grupin komplet në Mars? Pyetja e parë. Shiko, ti thu një munges, po ti nuk e di, ti akoma sot nuk e di se qa formacioni ke. Si pas ka që ke munges, më dhe. Ti se ke, ti skuadrën tënde, se ke pas, ka një vit që t'luj po me ato njerës. Atere... Pra, ti nuk e ke skuadrën, pra. Më them falë, më falë. Kjo është kjush problemi. Shiko, më falë. Atere, më the pak për para që Welsi është një nga 10 skuadrë dhe ne e mundëm.
Pra ne pas kemi kontare. Kemi. E kemi, kemi shumë dhe të Skocia është kemi pra, e kemi ashtë e kemi. Mos e meni për kapitalat të ndeqe me Wellsin të shirë. Jo vetëm që kemi, kemi me të prinsë. Skocia është më poshtë Wellsin. Kemi me të prinsë që trajnerit ka shumë probleme për të qenë i sakë. Mondi, po kuj kemi të prinsë, po i kemi të prinsë. Sul që ke një sulmus që po bënë më shumë se 10 gola në kampionatin e vetë, janë statistikat. Një sulmus që po bënë më shumë se 10 gola në kampionatin ku luan. Po pse kush ka Italia ka sulmuse? Në kampionati ku luan. Po Italia shkojnë botror, pëse pra, kapitalin, po pra, kap të tjera, Italia pra skuadra modhe. Holanda ka sulmus. Flet historie për Italia, ka 4 botror Italia, flet historie për ti. Kemi 4 sulmus të mirë fare. Kush janë? Kush janë? Kush janë? Kush janë? Ja, ja ti të thuj. Po thuj me ky skuadroni një herë. Balej. Balej. Ata janë falimi. Balej. Tani kemi kombëtare dhe s'kemi trajnera, qa do të thushin? Jo, unë s'thema të se po se trajneri, shiko, trajneri nuk e gjukoj do të unë aty. Po qa? Ja, sepse, po shiko, qa duhet gjukoj? Duhet dishin gjë, unë insistoj gjithmonë që nuk është zotësi, nuk është zotësi për të, tjesht, nuk është zotësi, jo, është zotësi për të qenë, pra, për qenë trajner, trajner kontare. Pa tjetër. Sepse ti mate, ti mate, ti mate me 3 ditë punë. Pra ti nuk edukon asgjë, ti merë dhe jesë seleksioner. Pra, a e ka kuj trajner, a e ka atë... O, Gëzari, ne kemi dhënë ti besimin, ne kemi dhënë besimin 14 ndeshje. Ta shi pas 14 ndeshve, ne vem diskutim këta. Për mendimin ti, kuj nuk është problem trajneri, po ndaj pra. është problem që kuj ekip mbaroj një cikël. Do ketë si në çdo ekip të madh, e kemi ngritur si ekipi i madh. Grupin e ri? Nuk e di, tash do ta shikojmë. Deri tash ti bën. Ora kush ka ikë, si kush ka ikë përveç këtij të në radhë parë, në radhë parë ka ikur, po janë 4 vjet më të vjetër radhë parë. Radhë dytë ka ikur mentaliteti aty trajneri që ishte atë grup. Jo, jo, po larguar janë, larguar goxha, kanë ikur. Larguar largus është agoll. A kanë ikë? Agolli, Cana, Agolli, Abrashi. Jo, agolli, agollin e largun. Agolli, shiko, jo më është grand agolli. Grand se pashë edhe para jave, shkëlqyshëm, lojtari numër 1 me skuadrën e vet. Pse s'e ka gollin më vonë? Po nuk është ti lojtari me lojtarin trajner. Po teknika, shelta teknika. Po trajner është ai, ai është trajner, po ai s'e ka marrë. Po jo, po mos thoni që i ikën lojtarët. Ku kanë ikën? Vetëm Cana. Vetëm Cana këtu është. Vetëm Cana. Edhe Loriku këtu është. Vetëm Cana. Po se edhe ke marr 3-4 qendërbegjët që Loriku e ka dhënë. Ke shansë që është larguar nga futbolli. Nga futbolli është larguar me Shqipëri Itali. Itali, po. Ekipet tona nuk kanë nevojë për mendimin tim. Kjo kombëtare ka sulmues. Klasë vëlla. Shi. Dhe nëse do t'i gjejmë defekt Debiazit, është largimi. E mbyllë është largimi kur shikoi Kosovën, ata tre lojtarë më të mirë të Kosovës do ishin me ne. Pjesa e Debiazit mund të lidhet vetëm me Rashicën, po, që ishte zgjedhja për Europian. Po, nuk e mori se i besoj lojtarëve që e ndihmuan në Europian. Jo i besoj, ishte një lloj vlerësimi respekti. Ora, tash flasim se gjithë shifemi të gjithë e dim. Atë merit për në Europian kanë ata djem, një merit të madhe ka institucioni i federatës që shkoi fitoja të gjyq. Pastaj vjen trajneri, se është pjesë e atë grupi. Por tash ne asnjë nuk themi faktor. Kur rifet kombëtarja është faji dukës. Si pastaj vjen trajneri më valla? Ç'a si pse fikë shumë valla? Tash ne ja shumë gjëra që nuk mund të. Po gjithmonë trajneri e ka meritën ose dështimin. Po mirë, pse kur rifet kombëtarja nuk. Kur fiton kombëtarja është trajneri, kur rifet kombëtarja është duka. Po ishte seleksionues i shkëlqyer. Po pse nuk, pse kur rifet kombëtarja thon duka dhe kur fiton kombëtarja është trajneri. Të gjithë dhe ju të gjithë keni thon deri dje. Të gjithë dhe shtypi. Çdo fjalë është personale. Lexoj shtypin. Unë hyj në shtypin. Sot në futbollin e sotëm dështimi i një ekipi i faturohet trajnerit, suksesi një ekipi faturohet trajnerit. Jo, faturohet, është e ngushtë. Është një klub mbrapa. Institucioni i federatës bëri detyrën që ka në mënyrë shkëlqyer. Institucioni i federatës bëri detyrën dhe më shumë se ti, të gjithë e dimë, se bëri edhe më shumë se sa detyrën. As i federatë nuk e bën atë gjë që bëri. Unë nuk jam mbrojtës i federatës, unë nuk punoj federatë. Nuk kam as interes, s'kam punuar ndonjëherë. Po e them troç që kur rifet
rrife këtu në Shqipëri, kur rrife kombëtare sulmohet federata. Se nuk jepni Cezarit atë që i takon. Jo, i kemi dhënë. I kemi dhënë pasaportin, i kemi dhënë dhe gjithçka. Tani. Ai do mbahet mend si trajneri që çoi Shqipërinë në Europian. Dhe lojtarët janë dhe këto kjo federatë do mbahen mend që çon kombëtare. Po kush tha që trajneri lund vetëm, pse është shpirt në sport që lutra njëri pa lojtarë? Tani, që ne, në fakt, ai u duk sikur na çoi vetëm këtë person. Po jo, pse pse ti thënë ishte edhe trajneri, kupton domosdoshmë? Ishte edhe trajneri, pjesa e saj, ishte edhe trajneri domethënë. Po jo, jo, ishte profesori trajneri. Tani, ishte kryesori. Po ishte kryesori. Po jo, po ti shiko. Ta themi, më ta themi. Jo, pas emisionit ta them dhe unë. Tani, që ne, shiko. Qa ke për thonë, thuaj këtu. Tani, që ne diskutojmë këtu, edhe me pasion bako e ti. Kjo është gjëmisi, i pasion komptarë. E du në komptarë me e. Shiko, është dashuri komptarë, më falë. Fajn e ka Debiazi. Pse ka Debiazi? Ngriti stekën. E ngriti shumë lartë stekën. Bravo. Dhe duke qenë steka kaq lartë, ne për herë kemi pikë krahasimi, pretendimet tek Debiazi. Themi, ngriti stekën për çdo gjë, për çdo gjë ngriti stekën. Sigurisht. Ne tani duam që të shkojmë dhe diskutojmë. Të mundim Turqinë, ta lëmë brapa, të mundim Islandën, ta lëmë brapa, dhe të kemi mas Francës për të qenë finalist. Duke na dhënë një leksion, jo në futboll, se po e po, po një leksion të kulturës tifoz lëku, edukatë. Leksion stabil, se ne po ishim një shkotë. Shkoqia në dha vetëm një gjë, që e bilës edhe pasaj u bo modë dhe këtu me ato patalonë, ato të shkurë. E vazhdojmë bisedën, e vazhdojmë bisedën, shkojmë në publicitet dhe vjojmë, kemi kotë mjaftushme, do vazhdojmë, dalemi gjatë të kundërshtarët dhe o vetëm, do t'i prekim ato të qovinë i material tjetër, do lidhe me enon, kemi shumë. Komptarja është dashuri, thotë bako, mbi gjitha është krenaria e këti kombi, është cënuar pak besimi, kjo për shkak të rezultateve, nëse vinë rezultatet, tifozët gjithmonë do t'a duan këtë skuadrë. Vazhdoj bisedën për shortin e ekipit komptarë. Lidhemi me Enon dhe i marim një mendim? Atër Enon, bedemi këtu, ti e pjesë po kaqë aktive, edhe në përmjet lidhje direkte, këtë letemi fresko, trajnerin direkt në flesh zonë. Shorti cili e jep një busqeshje, nuk nga qonë lërë këtë trajnerë, thotë Baku. Po ekipi nga busqeshje, no? Janë dy gjëra që duhet në partë ndryshme, shorti që është i favorshëm dhe pastaj situata kombëtares tonë që deri tani të regojnë që është dhe pa favorshme për të tentuar kualifikimin, pak të me qarë është të reguar në ligën e kombëve. Kjo skuadër ka nevoj për një dorë, ndoshtë ajo misorja me Wellsin ishte hapi par drejt formimit të një grupi që të naqoj sukses shumë largë, por që të shpresojmë është akoma herët. Në lidhe me precedent që kemi me skuadrat rivalet të grupit të me cilët jemi shortuar, jemi të gjithë të njohur me njëri tjetrin, është e vërtet që Moldavia dhe Andora në japin dorë për të bërë pikë, por për para duhet i mundësh dhe ne kemi të reguar që për të mundur skuadra që janë më të pak të kuotuar asë ne, kemi të vështirë. Që që duhet parë se si do performoj skuadra. Të duhet pak audio në studio, të gjëjmë edhe Enon? Gjëja më rëndësishme është ajo që ne të kemi në kohën e durë, lojtarët e durë informacion, sepse është shumë e vërtet ajo që thotë edhe tekniku Panucci që nuk kemi as Spanja dhe as Brazili dhe unë vazhdoj të mendoj që në vërtet nuk kemi as Spanja dhe as Brazili dhe lojtarët i kemi me pikatore. Dhe ata lojtarë që ne na duan janë ata që na kanë munguar deri në këtë pikë. Pastaj, për të mundur Islandën që nuk është vërtet ajo e 4 viteve, po as ne nuk kemi ato të 4 viteve për para, duhet parë fusha e lojës. Nuk janë të frikshëm si me Hal Grimson, por tani kanë një tjetër trener me një tjetër mentalitet që duhet parë se si do të performojnë. Dërsa, Turqia është ajo Turqia që e kemi mundur, po e kemi mundur vetëm miqësore, kështu që nuk duhet marrë ato precedentet me Turqinë kaq kollaj. Kur ka ardhur puna ke ndeshjet zyrtare, Turqia na ka treguar se si fitohet. Po mirë me çinga rrafkë Turqia se po na habis një herë. Po ne player. Më thoni e çinga rrafkë Turqia. Qinga rraf, më ka 5 vjetë që s'ka bo 3 fitore. Që që e ka Turqia, ku ma gjeni me ku ka fitu? Po ne sa fitore kemi bërne? Po ma gje. Po ne sa fitore kemi bërne? Ma gje, ku ma gje ti sa fitore kemi bërne? Deshe duhet luhe, mandi. Po për duhet luhe, pra. Deshe duhet i luhe, po gjithë. Që të fitosh, duhet atë regosh në fush. Dhe përsa ko nëse kemi të regu, nuk ka pësit atë regu Turqia për nësh. Qa ka bo Turqia?
vend fundit grup. Vend fundit grup. Po pse ne ku ishim ne? Jam shumë optimist. Po jo më jam. Jam sepse ne kemi skuadër. Edhe mos harroni se edhe në grupin tjetër kemi skuadër, kemi trajner më. Cili skuadër kemi? Atë nuk e di un. Mbase un kam opinionin tim. Mbase ne kishim nevojë për një trajner me përvojë që ai të na jepte mundësinë që të përfitoshim. Jo trajneri të fitonte nga ne. Pra, kjo po. Ky është një trajner guximtar dhe duke qenë guximtar bëri. Ky është trajner, ky po mëson. Jo, duke qenë guximtar në Shqipëri, autoshkollë Shqipëria dhe po mëson këtu. Mirë, pra, duke qenë që e ka un ça mendoj un. Ai erdhi dhe kujtoi që un do ta çoj skuadrën përpara, e kuptoi duhet të luaj para në sulm me të tash. E pa dhe dështoi. E pa dhe dështoi, kështu që në moment që e ktheu skuadrën mbrapa, duke lëshu fush kundërshtarit, arritë edhe rezultat. Pra, se kemi as lek shumë. Këto janë. Mund të them, ky është problemi jon. Ne tashti duhet të bëjmë skuadrën që kemi, ato që 80% i dim dhe ne. Pra i trajnerë mos në shpikin gjona tjera, pra të bëhet ajo shkuatë të bëhet. Largohet a golli për shumë? Ore, kull, formë më zjedhje teknike më rëpa ku atë, s'ke si vude shdo të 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 bëhen lojtarë të kthehen ata që janë dëmtuar. Mundi e ceke pak, të lutem, mos nuk duhet të ndërpreset, ceke pak në aspektin teknik, shumë e rëndësishme, është e vërtet që the, mbas 14 ndeshjes, mbas 14 ndeshjes, trajneri, 13, se ULC ishte histori tjetër, trajneri vendosi dhe tha që kam gabuar dhe do të luajmë ndryshe. Po ndryshe normal. Dhe, shiko, ishte... Ndoshta e gënjeu pak në thojnë za, ajo fitore me Turqin, miqësore, si sot një vit më parë. Dëgjoj. Që fituam në fushë kundërshtare me një Turqi me mungesa që po. Pse thash pikërisht ne si Shqipëri jemi skuadër e vogël. Po. Por, ne kemi nevojë për trajner të mëdhej, të mirë, që të na mori të gjithë atë të gjithë. Ne jemi federatë. Na sisi të gjithë. Ne jemi federatë italiane. Të marrë trajner të madh ka buxhet të madh. Jo, më jo. Trajner, jo. Legët nuk gjejnë rrugë dhe federatës, besoj se gjejnë. Trajner. Pse mori Kosova Shalom? Ala me trajnerin. Jo. Tash pse fitoi Shalot? Unë deri para se ta merrte Kosova nuk është e disha për këtë trajner të madh. Jo, është trajner mirë. Dëgjoj. Ashtu siç ishte edhe Debiazi, nuk ishte te ai nivel i Shalotit. Ne nuk them. Era ti mund të nuk mund të marrësh kapelën e të madh. A do më dëgjosh ti? Po, unë të gjithmonë. A, pra, ta shti e bënë, sepse e ke gabim. Unë them, duhet trajner që të ketë bo gavet. Pra, të ketë 10-15 vjetë në fush. Jo të vitë direkt me violin, të vitë boj trajnerin komtarës. Duhet trajner që të ketë përvoj. Edhe ne kemi nevoj, Shqipëria ka nevoj për trajner shumë të mirë. Sepse, thash, ne nuk kemi nevoj të mësojmë trajnerat duke umë ne. Ne kemi nevojë që ai trajneri ta bëjë mos me unë. Megjithatë Baku, ti the nuk na çon larg. Kam përshtypjen që e kemi biseduar edhe para studios. Bënte sens vendimi i presidentit. Jo për të shkuar mas fies faktit që okay, vendosi Duka ashtu, okay, shumë mirë paska bërë shumë mirë. Bënte sens sepse kishte kohën në disavantazh. Jo, më bënte sens kuptimin që ai s'do të ketë kortçarje tashi, domethënë ta ndërpresë kontratën apo, në mes. Apo të merrte një vendim indikuar duke qenë në presion. Dgjoj. Kto ndoshta natyra e tij se pranon kur. Dgjoj, ai duke vazhduar, duke vënë, si thua, duke vënë, si ta them, në thojza një bast prapë te Panucci, ha? Ai do të thon nuk do ta ketë atë korçare të gjej një trajner të ri. Por s'ka kohë more, lëre korçare. Jo, ka sa duhet. S'ka more bakur. Ka kohë, ka. Po s'ka more në fund të marsit vjen ndeshja e lepar. Po pra ka 4 muaj, si. Për trajnerin e ri, për trajnerin e ri. Po për trajnerin e ri pra ka gjithë kohë. S'ka kohë more, të lutem. Ka. Por nuk e ka po dhe që të humbësh legët. Tash gjithë e dim që presidenti Duka është një ekonomist më radhë parë. Do pagush dy trajnerë. E kim anën financiare më tani, unë them çështë teknike më lutem. Mundi më jep një minutë ta bëroj. E kim anën financiare. Po më ma bëjmë bisedë, nuk ka problem. Mos e hiq anën financiare, si hiq anën financiare. Anën financiare është e rëndësishme, do të ishte ai është shëndetësi kohë. Çdo aspekt jetës. Koha, dëgjoj. Ajo ndeshje. Koha nuk pret. Koha pret deri në mars. Ajo, nëse njerëzit janë bazuar ato që këshillojnë Dukën apo jo. Unë i thash, dëgjoj, ti sa më shpejt të ndash në kryetrajner aq më mirë do jetë.
uroj të jem unë i gabuar, e them 100 herë. Por koka sa duash deri në mars? Gjithkohë e dur. Jo, nuk e di. Pse ti mundi? Ka lek, po. E para një herë, e para një herë. Po nuk ka lek të vetëm apo? Ka lek ka xhepi. Është taksative, nëse ikën këy do të vinë një ujë tjetër. Dhe një ujë tjetër s'ka shans që ta njohë skuadrën për 3-4 muaj sepse një mund të bëj maksimumi 100 herë. Po nuk i njeh njerëzit, nuk do të vetëm po mund të ndodhi vetëm nëse ikën këy dhe vjen një shqiptar. Që e ka situatën dhe... Pra që... Shiko, për para... Po sem kot, po sem kot. Gëzari, gëzari, gëzari... Po bashkim, po bashkim, po bashkim, po bashkim, që kjo të ranje ka unë besimin e tifozeris, e shtypit, e specializve, është i vetëmi të ranje që ka unë besimin e gjithë. Edhe kujtarve, edhe kujtarve. Mosu bazoni ka jo selfia e masneqes me Welsin. Ma ndeshe Welsin ishë ndeshe misurës të tush me Welsin. Unë e di si ka qenë komunikimi aty brënda. Më falë, a ishte kjo të ranje që tha... Lojtarët janë shurë me meca. Jo, nuk ishte këtë konotacioni. Jo, a i tha këshu. Unë tha Ulëras që të komunikojnë me njëri tjetrin. Unë jam përbal një skuadrë shurë me meca, për komunikimin. Për komunikimin në fush. Është konotacion tjetër. Po kush e bën që lojtarët të komunikojnë tjetë një familje? Ne nuk kemi lider në ekipin kombëtar. Ta bëjtë ranje pra lider. Jo, atër ne nuk kemi Lorik Cana në ekipin kombëtar. Lorik Cana ishte trajneri në fush, që i thote kape këtë, shift këtu, ne, pra ndaj, kemi skuadrë me mese. Aty ka drejtë. Skuadrë me mese, i e ka thënë ndërshirë. Në këtë kontekst. E ka thënë me kontekstin e mondit i shumë i, që skuadrë në komikon fush. Ate u shpjegoj unë këtë, që ka ajo... Mondi ka një të drejtë. Gëzdari, qa e e filloj ti, vetë mondi e ka drejtë, vazhdo, ma le, ti mund të shumë një, varoje. Tani, dajni kush dhe lej. Ta shti ka, unë do t'ju kujtoj vetëm skuadrën e Tironës me Ali Memën. Dhe Ali Mema ishte aji që neve në atë gjuhën e thëshim bote e si gore me shkatë. Po. Pse? Sepse aji pikrisht panuqi këte ka pas i denë. Që në skuadrë ka njerë që i gërtasin, thrasin, e së të tri që shko atje maj, që ma tonusin brëndë në fush. Që ma trajnerë në fush. Tonusin në fush. Pra janë një individ që skuadrës i vinë edhe i kanë brënda. Nuk mund t'ja fushës me gjyponë, nuk mund t'ja thot trajneri bëngë shruti. Ato duhet, ato e bëjnë, ashtu. Dhe ajo skuadrë ka pikrish këtë që duhet, kjo që ka së më banuqi. Dhe dyta që duhet të them unë, unë të them që presidentit Duka kam përshtypjen time personale, ka vënë re që banuqi e ka kuptu se qarë ka bo gabim. Dhe në qovë se aji e ka kuptu, jepë dhe një mundësi për të kuptu që që ka bëgabim. Fakti të rëgon që aji dhe vetë e sa Panucci, që unë e kam kuptu ku i kam gabimet. Do më thënë, aji e di dhe ne di, dhe ne di që unë për jaftem ju, që aji ka kuptu që u shap atë ka dalo burra për para. Ta shi do thotë, do rri mrapa, do jemi kujdeshëm për... O burra mrapa? Jo, të rri mrapa me kujdesh, për të fitu. Pra kjush problemi. Pra esojmë, Gëzari, tjetë ajo që thoni ju, pra që Panucci ta ketë kuptuar, se si duhet lujnë shqiptarët. Sepse tjetër është mëndja, dhe skuadra bëhet me ato lujtarë që kemë është zotni. Po me ato më për jep detyra... Por vetëm, me ato për jep detyra tjera... Ky zotnia ka lujtë mbrojtës, ky ka lujtë mbrojtës, pak të në lojnë mbrojtës, që se mësu këtyre tanëve, të ishte perfekte. Këte nuk e bërë. Shiko, aji provoj me 3, provoj me 4, pritë është se ka dhe... Eksperimentet duhet të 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 Dhe unë e sho shumë larkë, thotë. Unë e sho shumë larkë. E ka thënë shpesh, e ka thënë shpesh këtë, erë paseret. Në thënë, dhe... Pa jo ishte nga... Autokritika ati kush është. Që unë erdha dhe lujta në sulmë, kotë, për para. Edhe u hapa mrapa, edhe maroj puna. Ta shti do të e kam kuptu, që do t'jem ndryshe.
Nuk dojmë me 3 mrapa, dojmë me 4. Gëzdar. Po dojmë me 4, 4, 1, 4, 1. Nuk është drejtë mbrojtja dhe fitove. Po kulun do të Shqipëria, kulun do të Shqipëria me 3 mrapa, ma. Gëzdari. Rendim 3 mbrojtja është ndeshje. Kështë, Baku, të kuptëm që nuk është ajo ana taktike që vendosë skuadën për diferencë. Është mentaliteti skuadrës. Në për klube. Se me pëse qa 3 neshe që ka umë gjitha, jemë qa suti. Ka fitu 4-5 neshe, ka dalë barazim. Po, neshe zyrtare, që ka fitu? Kë ka fitu, Luxemburgu? Vetëm Izraelin. Izraelin, misoren me Turqin, jo, jo, neshe zyrtare. Neshe zyrtare, dhe Welsin. Litenstein, Welsin së zyrtare. Ka unë 8. Jo 8, ma ka dalë barazim. Sepse doli i treti, doli i treti, duke patur Spanjën dhe Italinë, dhe është e justifikuar. Jo, jo doli i treti. I treti, pra doli aty ku e mori. Ku e mori, sepse dhe aty gënjen. Aty thotë e mora i katri, jo, e mori në vend tretë, De Biazi e lanë në vend tretë. Ka rëndësi. Po ka rëndësi, se mos ta qysi sukses vetin. Po jo, mos suksesi, vend tretë këtë. Se një pikë në strumit sa mori. Shiko, vend i tretë me Italinë dhe me Spanjën ishte vend i parë. Po e ne. E qoj De Biazi në vend tretë, pra kry pak në vitën që e la... Që në pres pak? E la, urdo? Që ndërpres pak, më falni. Jo, më mirë, dakord, a kjo çështja e klasifikimit. Po, them të shohim një material i cili na njeh më mirë me kundërshtarët me të cilët do të përballemi në 10 takimet e radhës. Mirë, materiali për kundërshtarët do flasim edhe për këto minuta që kemi, është Franca, kampione botës në fuqi, Turqia, Islanda, të cilët me ato e kemi luftën e ftohtë dhe shumë të ashpër. Natyrisht kemi luftë me Andorën, ëh, por është vërtetë ska rënë nocioni skuadrave të tjera. Vim pas pak. Jemi në minutat e fundit, shkojmë pak tek Skarqo sërish, në këtë pikë tek kundërshtarët, e noi në studio paralele, gjithsesi debati vazhdon. Pritshmëritë. Pyetja fundit, le të themi pritshmëritë personalisht si shikon punë tjetër që janë dy rrugë paralele që shorti mirë skuadër me... Ajo është shumë e vërtet. Për sa i përket shortit, realisht, nëse ne do kishim një skuadër të shëndosh, atëherë kishim shanse shumë të mira. Ishte një short që edhe të tentonim ta zgjidhim me dorë, nuk do na kishte rënë kaq i favorshëm. Kështu që mendoj që shanset janë shumë të mira nëse ekipi performon si duhet. Nëse ekipi performon si duhet. Gjithsesi që kam përshtypjen tikë që atje Mondi e shprehu, një lloj me akulpa, duket i ka pritshmërit, diçka do ndryshojë aty, edhe nga po është shumë mirë me akulpa pas një viti, domethënë pasi provoi një vit radhazi, bëri me akulpa pas një viti, po pa ndërtuar gjë. Tani të presim edhe një vit tjetër që të bëjmë me akulpa se nuk bëri prap gjë. Shpresojmë që të ketë bërë zgjedhjen e duhur. Guximtar është ai trajneri që bën zgjedhjen e duhur. Guximtari ishte De Biazi, që bëri lëvizjet e duhura me lojtarët e duhur. Mirë, okay. Gjithkush mund të gaboj, Eno, gjithkush mund të gaboj, kuptohet. Po jo me ekipin kombëtar, ma. Për shembull, Gëzdari e di shumë mirë, sa do kishte mbijetuar me rezultatet e Panucci 2018-ës në një pankinë superiores. Ma, dhe Gëzdar, është tjetër gjë? Jo, nuk është tjetër gjë, trener është. Mos boni, dhe më edhe kënjë. Ne themi që s'du t'i qenë trajnerët që si qiqen, apo ja, kemë që themi. Po, dakord, sa të kishtë mbjetuar një trajner me të tila rezultate? Dëgjo, aji, unë i qëndroj gjithmonë pësaj. Në qovë se aji trajneri ka kuptu situatën ku është, edhe kam edhe një gjë tjetër, trajneri duhet të ndimojnë edhe dikush, pra, sepse aji ka dhe një qikë setën të fortë, edhe të është, duhet që të marri men edhe nga dikush. Pra duhet që ti tirin pran edhe tjerë. Një gjë që sigur, Eno, një gjë që sigur që nuk është budala, se vetëm budala e së ndryshon me ndim. Pa ja, ja, kjo... A i tregon që ka gabuar, por thash, qofsha unë i gabuar. O gabimet kushtojnë të kombëtare. A i se do kombëtare sa që duhun, sa që duhun e gjithë tu. A i ka mene ke karriera vetë. Unë ishala, do në qofsha unë i gabuar. Unë kam përshtypjen që marzhi i kuptimit është i gabuar, dhe një vit për ta kuptuar që i e gabim, pastaj ke problem. Ku ka trener që zonë me fitu? Pa i ka hartu me mësu Zanodhin, më mëmë. Pa mirë, pra kjo është problem. Unë them, të shi, nga gabimet edhe në zemësime, sigurisht që aji ka një përvojt të pak të personale si futbolist, pra nëse nuk ka bërë atë gavetën që fola për para, sepse nuk është pak të keshjetu
kesh lujt me Real Madridin, ja të them di, kesh lujt me Interin, Monoko, pra, edhe të kesh nejt më marrë më shkaskërës. Nuk të tolerojt, okej, gudzoj unë, ma merë për, jo për kapital, nuk besoj se të tolerojt një gabim i tilë, një trajneri madh, nuk do të thotë t'jesh dëmës dëshmërisht, një lojtari madh, t'jesh dëmës dëshmërisht, një trajneri shumë. Jo, se thashe të më, unë thashe ka... Unë shë kuptohë, unë t'a kemë dhe gabim. Jo, unë thashe ka mundësi të reagoj, sepse ka e këtë loj përvoje. Po ti, ju më stoni shumë, për ne kemi trajnerat të mdhej, që kanë mërë... Kanë dështu gjithane? Absolutisht po. Ky qarë është një nga trajnerat. Kjo them diçka, ja, sepse Francën e kemi në grupë, është kampion e botës fuqi. O ka potencial sulmus Franca, po e ke pasi lutë Didier Deschamps? Didier Deschamps ka qenë një nga shkatruset më të mëjnë botë, në kone vetë. Dhe lunë, mbrapa. E ka pasi dhe lojtarë për nëqin të Monaco? Po, dhe Franca lunë mbrapa, atë që tha bashkimi, kjo ka qenë mbrojtës, kjo ka qenë mbrojtës, dhe atë që dinte, që ka qenë mbrojtës i niveleve të shumë klarta, atë që dinte më mirë të bënte, nuk ka mundur të injektojnë e kjo. Baku, gabimi jonë është dhe kjo që mendojmë atë që tha Çarçani, jam dakord, që ke qenë lujtare mirë, mbrojtës i mirë, dhe ti do ti të organizosh një mbrojtë edhe shtu. Nuk është. Është zanat tjetër. Mondi punon të aji, po nuk studiove, po nuk u agjornove, po nuk pati inteligencën për të bërë diçka ndryshën nga e që ke bërë kushtë të tjerët, nuk bësh trajneri mirë. Tani, ti esh trajneri i mirë, unë do thosha që duhet t'i esh në radhë parë menageri mirë. Sepse, në këto momente duhet t'i esh menageri. A i që vjen e ekipë të pare, i ka kalua bëtësën, ka mësuaj, nuk ka për të mësu si i bje topi. Kjo është seleksionus, mështë edhe këtë gaboj, fjallat trajnjer, kjo nuk është trajnjer, kjo është seleksionus. Trajnera janë ata që parë të skuadrën në skuadrën. Sigurisht pra, pra ndaj tash. Kjo duhet fusi frymën, frymën e mirë. Oke, mirë. Kjo duhet abenagjoj grupi. Kurse ka fut, dhe tashë s'ka për ta Jo shpresojmë, po s'kemi rrug tjetër. Sa pik me ndonë bashkim? Kalkulim ke bërë? Unë ja logarita me 18. 18 pik, që do të thotë qarë vëndi? Nuk mere me vëndi. Nuk mere shme vëndi. Baku. Atere po, se kam bërë pytje kë faqe ime dhe vetë si jam shprejo, po shprejmë këtu. Unë logarisë me Islandën logarisë 1 pik. Me Turqinë logarisë 4, u bënë 5. Turqia logaritë 6 me neve. 5 dhe 12 me Moldavinë dhe Andorën 17 dhe 1 pik me Francën 18. Francës, shive këtu, digjo mirë. I ka marri pik Francës, e? 17 nëntor, lujmë me Francën këtu. Do në mundi 1-0 Francës. Jo 17 nëntor, e? Po. 17 nëntor. Ndeshje në atje nuk e di ku do e bëjmë. Ishala e bëjmë Strasburg. Do të vi... Jo, jo. Si jo? Si jo, unë do vijë. Do të vijë me ty, mërë, jo. Do të vijë të. A, oke. Atere, nuk e di ku do të bëjnë, uroj të bëjnë në Strasburg. Qërçani? Strasburg. Uroj të bëjnë në Strasburg ndeshjen, ne do t'i marim pik Francës në Francë. Baku, më duket se do ju një histori dhe për refuzimin... Si kjo e kjo refuzim në... Shumë refuzim, si të refuzosh Messin e Cristiano Ronaldo. Në refuzon. Gëzarit dhe tani. Të pak të unë mendoj, a do ishim të knaqur ne për shumë për një vënd të tre? Profesor. Shko, nuk në duhet ashtë vëndi tre, ashtë i katë, ashtë i pesë. Dili pare ti po, tjetër dëshira, po mësitë rale. Trajneri mundet të ketë dhe atë ide. Por ne duhet të rezikojmë për të arritë. Që? Që në duhet i treti? Që në duhet i treti dhe i katëri? Ne në duhet që ne të shkojmë të rizikojmë, të arrimë. Ne unë sejmë që duhet të arrimë. Nuk kemi për të shkojmë, falë. Kemi shkuadë për të arritë. Kemi shkuadë për të shkojmë finale? Ne kemi... E kam pas frikë Islandën. Nuk e kemi frikë, ma? Islanda, jo, se kam më, kajtë sa ka qenë, sepse ka... E Turqinë nuk e kemi frikë, ha? Jo, nuk e kam, nuk e kam falë. Ashtë momenti futbolit... Komtare sonë, është i sësi momenti islamës, nuk imi të dyrë forë. U të themë që vëndi tret do të jetë një sukses i madhi Panuqit, që fëse arri, i shalë arri i parë. Sa pikët? Ore, dëshira i së bërë kalë. Pikët, u të themë që pikët... Po vëndi tret do ishte prapë... Do ngeri do i pikë me të forë, dhe jam dakord me Francën ose me Turqinë, por do humësht dhe pikë me Moldavinë dhe atë tjetërë.
vendi tre suksesesh. Okej, mirë. Suksesesh për trajnerin, moro. Un kam zare, për trajnerin, zare, për mua. Atëre po të sjell një kujtesë. Për trajnerin, për federatën, mbase mund të jetë vendi i tretë, jo kompetitiv, e arritje. Gëzare, po të sjell. Kurse për mua, federata është e kënaqshme. Për gjithë ne zhduam vend tretë. Mondo, gëzare, nga vendi i fundit, ja, nga vendi, ja një minutë. Nga vendi i fundit në Nation League të shkosh në vend të tretë në një grup me 6 skuadra, pra ti merr një rritje, ha? Ne jemi Franca, Mondo. Po jo më, pas jemi edhe Andorra. Shiko, si bëjmë ne? Pra që jemi bëqu grup Andorra. Gëzare, gëzare. Ora, më bëtë të Mislandën, kisha fritë. Pra, ne Andorra të si se... Gëzare, po këshu si bëm logaritë e këshu fliste dhe trajneri Moldavi sot, e? Po, këshu fliste? Po. Qaqan. Po, më dhe i Andorra. Shumë mirë që kam Shqipëri. Atere po të në gjë. Që Andorra ka një rekord me Shqipërin. Yes. Fitorën e parë e ka 2-0 në dhe Shqipërisë. Po. E? Në 2002-shit. Po çfarë kampionat zyrtare? Po. Jo zyrtare. Miqësore, po s'ka rëndsi çfarë miqësore ka qenë. Në Andorra, pra, ne duhet luaj. Edhe shkarkuan trajneri. Se sot këtu u shkarkua trajneri i fundit shqiptar, i madh Demollari. Suleiman Demollari. Prandaj ne përpara se të bëjmë llogaritë me Turqinë, të luajmë në fush. Un thash, un Shqipërinë e kam frikë me të voglat. Leri ato është. Me të mëdhajat në gjumë mirë. Ne i kemi gjumë mirë. Okej, mirë. Shkurt, jemi në mbyllje. Kam një paqartësi, kam një paqartësi. Të gjithmonë jemi paqartë. Janë 10 grupe, dalin 20 skuadra. Ë? Ka. Katër tjera nga Nations League. Si? Janë 10 grupe, jo. 10 grupe, 4 vinë nga Nations League. 4 vinë nga ato. Si vinë nga Nations League? 4 bileta nga Nations League. Po, Kosova mund të ketë shansin e mirë që të kalojë atje. Po nëse spontohet. Po në qofë se një ekip... Sposohet, i treti, neve treta. Do me posi... Ne nuk kemi shansë. Posi s'kemi shansë, pra të... Ne nuk kemi shansë, jo, nuk kemi. Kosova shansë... Kosova ka dy shansë, Franca nuk kemi shansë. Jemi grup me gjashtë. Franca nuk i lukë të kompeticionet shumë. Franca jo. Të kompeticionet, Franca lukë... Do me thënë, luan... Nga që është Franca. Luan Portugalia, Portugalia... Portugalia Zvicër dhe Hollanda Angli. Prandaj Kosova ka shumë, se nuk e prekëm fare. Kosova ka shumë më shansë se ne të shkojnë Europian. Mirë, Eno, shkurt, jemi në mbyllje. Vetëm pikët, Eno, sa pikë më kalkulon? Me pikët e Bakut do shkojmë në Europiane. Unë them ke 16. Nuk të dëgjoj. Me pikët e Bakut shkojmë në Europiane. Jo, këtë komponentë. Do të dëgjojmë, nuk të dëgjojmë, prapë, Eno. Ta ka në zonë, ta ka... Eno? Nuk e di, më dëgjon tani i Gerdi? Diçka, po. Aha. Te 16 pikësh mendoj. 16. Okej, mirë. Faleminderit. Faleminderit Karçu. Mirë pra. Ha? Sa pik? Mos mbyte. As pyta. Po. Ja pra e bën vetë fjalë. Çka? Franca i parë, e para, Shqipëria e dytë. Shqipëria e dytë, e mbaroj. S'ka nevojë për pik. Ajo që donim. Mirë. Mirë, kjo ishte hëna jonë sportive, bashkë do të shihemi të hënën ardhshme. Do të shihemi të hënën ardhshme, kemi shumë për të folur, ishte shumë e ngarkuar sot shorti europian, natyrisht kapitulli kombëtares do t'i lërë hapësirë të madhe kampionatit kombëtar, kombëtarja kthehet me gjithë problematikën e saj, vigjiljen, jehonën dhe çdo gjë në fund të marsit, aty ku do të zhvilloj takimin e parë me Turqin, me të gjitha gjasat në Elbasan Arena, deri atëre do të përcaktohet nga institucioni drejtimit të futbollit shqiptar. Kaq për këtë mbrëmje, Gëzdari faleminderit, Dervishi, Tufa, Baku dhe kolegu Skarço. Bashkë miru pafshim, takohemi të në ardhshme. Miru pafshim.